Psalmi 11. Unë gjej stret e këzoti, si mund t'i thoni shpirtit tim, ik në malin tëndë si një zoki vogël? Sepse ja, të pabesët nderin harkun e tyre, regulojnë shigjetat mbi kordës për t'i gjuajtur në rësirë kundër atyre që kanë të drejtë nga zëmra. Kur themelet janë shkatëruar, çfa mund të bëj drejti? Zoti është në tempullin e ti të shenjtë, Zoti ka fronin e ti në qiejtë. Sytë e ti shojnë që palat e ti vëzhgojnë bitë e njerëzve. Zoti vë në provë të drejtin, por shpirti ti urren të pabesin dhe atë që do dhunën. A i do të bëjë që të bien bitë pabesët leqe, zjarë, squfur dhe era zhuritse. Kjo do tjetë pjesa nga kupa e tyre. Sepse Zoti është i drejt, a i e do drejtësin, njerëzit e drejt do të sodisin fytyrën e ti.